Protesta atyre kishte marrë ngjyrë politike. Ato nuk mund vinin gjithse si protestues të Astirit tek ne. Ato mund vinin si familjar, si student, si printer. Po jo të organizuar. Po jo ama të organizuar të bashkohen me protestën tonë. Protesta jon. Po. Protesta jon. Po. Protesta jon nuk është partijake dhe ne nuk bëjmë pjesë po. Në organizata po. Që punojnë. Yes. Underground për prishjen e protestës tonë. Tani po ymë të futëm i konspiracion se zhidhëm do. Të mbetëm vetëm, ja, vetëm vajza këtu, po. Vetëm se këtë. Pytja jonë e ishte, tani sa uhoqën. Ajë shumë janë friksuar sa...